Mirëmbrëma, shqiptarë të nderuar të Radio Televizion 21, jam shtenë me përpërzitur regjia e kafojt, se më thanë se keni kohë shumë mirë. Mos e frikani, thuni regjia, se nuk jena në debat zgjedhur, është këshia show, nuk ka debat zgjedhur, nuk ka tema politike. Edhe kove të fundit përdojnë që votat jenë posë sikur qikat, po vinë politikanë për talimin të shbija, ose për ta që vimë sitin, inshallah zvinë të na me lypë, si ka e vopë mi vetë votën. Mos të harëm mi falim të rrugë kërë e sponsorë tonë, është Uj Brezovica, a e ka pa mirë, një dorë të kitje për Uj Brezovica. Uj me limon, burimi a gën nga soare i ka falim të shumë afrimit. Kompania Amo, Amoreti, falim të shumë Bëja Morina, edhe për to dorë të kitje si tani. Mobilje Dion nga Ferizoj, falim të shumë Jakub Lipovicës, edhe për të do të rritje. Edhe Shefkiu Bau, artën Shefkiu nga Gjermania, falim të shumë. Sonte jemi të politika prap, po këthemi, po nuk kem debat zedhu, mirë po do të lasmi pak për tema ndryshme me një politikan shumë modern. Është një kandidat nga rollët e Lidhës Demokratike të Kosovës, është ish deputeti i LDK-s, apo deputeti i ashëm i LDK-s, Zotri Anton Çuni, numër 29. Hajde, Anton! Besoj mirë, mirë të këmë prita. Shumë mirë. Mërëma me sejla. Mërëma së dre. A e së mirë, si e. Po, po mirë. Jo mirë? Mirë. E të jasë të këshia, mo. Rritë njëra. Ti ishe njëri fjallës, burë që të kje që e kishë. Pse kështë? Ashtu e me duku. Më konë politikana dhe më konë njëri fjallës, pak po. Zakonisht të një thirin 8, politikanë të përdojnë, për më morën 10, e ty të këmë thirë sa të ura 6, edhe këmë menu që mi anisë në 8, të përdojnë edhe me ku. Ti ishe njëri fjallës. Kam njërit. A do ti ishe edhe ma zgjë edhe kështo, po? Nuk kam arsye me ndryshu. Ha? Nuk kam... Nuk e se ndrojnë, 29? Ja, nuk e ndroj. Vetëm nëse më ndrojnë të tjerët. Kusë të ja? Vetëm nëse më ndrojnë. Po, ja, zbesaj. Shaj. Vishë nëse sfitar. Nëse fitar, së ndrojnë numër, ja? Si fitus, si humps, të gjithë e mbaj njëti numër. Anton Çuni, me qëtë që ki qita qyricit? Ne thujmë të butë. Me të butë, me qëtë butë. Pse mbi emrin Çuni? Keme të këtishme me djalliria qka? Prejardhja e familjes time është nga Mirdita. Por, para se më vendosën këthel, janë disa dëshmi që ne jemi të ardhën nga malësia e Ohrit. Edhe kërë kanë fillu konsolidimet e bajraqeve në regionin e Mirditës, një nga udhëhecit e Mirditës të asaj kohë, klasim për kohën pas kërëngritjes të udhëhecur nga Pjetër Bogdani, fillon një persekutim i gjithë atyre që kanë, do thotë nga perandoria otomane, fillon një persekutim i gjërë dhe i gjithë atyre që kanë mbështetat kërëngritje, edhe kështu që nga baraktarët e Mirditës, është ofru që të parët e mi të kalojnë nga malësia Ohrit dhe në vendosë diku në regionin e Kthjellës, masaksisht në fshatin Sheba. Rreth 200 viteve më parë, dhe thëtë para arsion, i quajtur Çuni, me familje është zhvendos në regionin e zymit Hasit. Edhe kështu, jemi vendos kërësisht në regionin e Tugajgjinit. Me kalzu i ri, se kështu i ri për duke është Çuni. Kam dhejt. Nështë ta përshëto këtë ishtë me lonë. Ndështë. Komandant, ku në luftës, të shpia kështë komandant, të ja gruja. Cëllë vjetët më shumë? Varët për situatave, për detyrave, për gjësive. Përfshinë sa këse gruja. Kushtë të ndonë më shumë shpe? Nuk ka së ndim në shpe. Ju, a? Ja, ka marveshje. Ka marveshje, a? Koalicion? Koalicion. Para zgjedhura? Pa vijat kuqe. Pa zgjedhura, a? Pa vijat kuqe. Pa vijat kuqe. Qëka o puna është të vijat kuqe një me? Bo në të sare, ta qëka? Dështë... Për të Do është të kemi problem me dalimin e ngjyrave. Nuk janë të kuqe, vjeta. Po më interesant cëllën pjesë, cëllën zonë ke luftu. Që si jena po kërë, se odjem konë këtë luftës pjestarë. Bile jam edhe veteran. Urime, urime, për gëzaj. Si ketë Kosovë, adonë.
Ani shumë mirë. Fillimisht, unë jam marrë me detyra ushtarake në brezin kufitar. Ato ka qenë një njësi specifike që ka pas për detyrë të mbledhë informata rreth aktiviteteve të forcave serbe në brezin kufitar Kosovë-Serbi. Rreth instalimit të atyre, forcave, lëvizjeve, masive, radhitja, morali tyre, pajisjet, gjitha aktivitetet. Dhe për gjitha këto informata, ne i bënim ato analizat, ndjekim procedurat ushtarake dhe informonim autoritetet e Ministrisë së Mbrojtjes Republikës Kosovës në që ishte vendosur në Tiranë. Deri në momentin kur bie vendimi që të fillojnë operacioni për hapjen e një korridori, i cili do të ndihmonte njësitë ushtrisë qendrore të Kosovës në lëvizje, pajisje, logjistikë. Ti fillove si farta si u çik. Unë, kur jem lajmëru dhe kam shprejë gati shmërin time që t'i shërbej vendit, këtë kam bërë në zyren e kolonelit, që në atë kohë ishte jem nëmë për Ministrën Mbrojtjes. Ahmet Krasniqi. Po, Ahmet Krasniqi. Në mos i Fark. Forcët e armatosurat Republikës Kosovës kanë qenë të thotë një organizim ushtarak i determinuar atërën nga kushtetuta Republikës Kosovës. A ka posë e kësin dasi janë thënë në luftë? Në varet ko, në lokale, restorane, kafe, tjera ka pasët ndasi, për në vjetë frontit jo. Jo, dhe më onë një ka luftu. Pa. Këtë, kush i ka po këtë ushtrime spore? Ushtrime? Po. Si më ndonë ushtrime? Se ka një kisi kur ka qenë, ka thonë që Ibrahim Rëguaj ka që spore me ushtru. Dikon vitin 90-91, adem jashorin e këta. Unë nuk jem protagonisti atyre në gjarive, edhe nuk unë flasë do të thotë me kompetencë për fillimin e viteve 90-a, po si pas bisedave me protagonist atyre në gjarive. Që që është ganinja? Po, po. Do të thotë ato organizimet e para, kryesisht edhe përzgjedhja kuadrave edhe marrëveshja me autoritetet e Shqipërisë është bërë nga kuadrat e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Konkretisht nga presidenti, Ibrahim Rëguva. E ka pasur për detyrë, sepse ka qenë president edhe si president automatikisht me kushtetutë është edhe komandant suprem i forcëve të armatosur. Grumë për kryesisë, që shënë njufte? Ndetë. Ndetë? Në ta është përshkrim ndetë i faktikisht. Ti s'pas ke posë, ne ujë asë me shku, asë me po dorëzëm. Unë kam shërbime një ujë dhejsë në detin Adriatik, quëtë Lastovë. Aja ma shumë ka qenë bazë ushtarake, turizmi ka qenë aty i ndaluar. Do të thëtë një instalim ushtarak, që ka pasë për të tyrë në ato kohra. Do të thëtë në rrasë sulmi apo ndo një agresionin nga drejtimi i Italisë, që të pranoj valën e parë dhe të amortizohet sërë. Që të ke fillu spore, a? Po. Që po puna që me njofti, ato, dëmohon që aty i një njofta? Po, i me njofti Lastova. Paka shumë dhe historinë e njëti kini, se kratë ka nejkë, bitë njëti të armek. Po, e vërtet. Sina, ha? E vërtet. Pak ju ka lidhë dhe historija, nështa? Po, kemi shumë për bashkëta. Me kratë po? Rukëtimi jonë për pavarësi, është i për bashkët. Mu në pëlqeja që i ke thonë nonës, i ke thonë mëslip, mëse e gjitha. Ha? Po, pasi diplomova, vitin 90, atëre si pas traditave, prindet me pytën, tani është rendi me gjeti në use e tjera, nëse ki do një interesim veçant, nga të rego, thash, jo, nuk ka nevoj, une do të mire me kitë punë, une me në gjekë këtë situatë, nuk e di e ndë ku do të punoje, si do të zhvillohen, qka prete, qka vjen të ardhme në tjera, por kër arrita në ujdhes, të regova, bazë ushtarake, numri shumë i vogël i civilve, edhe kryesisht ishin të më shumë. Me kapu pak panika. Intervenova në shpjetë, është vazhdoni ju me ato propozimet, po e kini lehen nga une që interesohi e tjera. Po pas dy jave prapu detirova, do të thotë pas ju njoftova me Mirjanën, thira në anën, thashë të lutëm dërpreje akcionin, sepse ka ndryshu situata. Mëzele të vetë mune. Thojnë që fjolla vratë ma shumë se plumbi. Ti propozo ma shumë fjollin a plumbin? Unë e fare se preferoj plumbin. Fare nuk e preferoj. Nëse ma si i komandante dhe i konë këtë luftës, kur kemi të pa plumbin, ashtë da ke gjujt me fjollin. Kryot një paradgjikim se pjestar të ushtrisë, të ushtrisë qimë të ratë Kosovës, e tjera, ndoshta
kanë ndonjë knatësi kur hapin breshëri e tjera. Por në mujmë jo thanë, kam përjetu disa situata kur është kry ndonjë akcion, edhe ashtu shtart, kam patë e kushtart, që kanë ndje edhe dhemshëri ndaj kundërshtarve, edhe kanë ndjerë edhe latë. Dhe është të dikuj këtë e kjo i do këtë paradoks, por do të duhet me ba një punë të domosdoshme, kur është në pyetje ekzistenca kombit, por edhe jeta personale. Cili ka qenë ai motivi, Antano, më pëlqej shumë, që ke motivu ti ushtarët në luftë, e poshtë një video. Si ke motivu ushtarët, Antan Quni? O, ka pas... Jo, ka pas mënyra të ndryshme. Disa prej tyre. Po pasi është pak më humoristik emision, unë do t'a tregoj një motivim humoristik. Do të thotë pasi mos sami kemi shpenzu, se ato nuk shpenzoheshin kur, por i kishim përdor disa herë, do të thotë cilë është motivi, ynë, qëllimi, e tjera, rreth traditës, kulturës, drejtës tonë, për liri, e tjera. Me një situatë mora pak me humor. Në atë kohë flite se Arkani ka plane me kidnapu Adelina Ismail. Po, edhe unë këtë ja prezentoj ushtarëve, thasha e keni dëgju këto që po flitet për këtë temë. Edhe normal që ushtarët u acaron, pra ne ishte ikon Adelina Ismail. Dhe ne a mund të lejojmë vetit që një paramilitar marën mes Kosovës edhe me marë Adelina Ismailin, është drejt për drejt sulëm në derin tonë, komtar, edhe na duhet me njëherë mi ndërmarë gjitha obligimet edhe mi dandim. Natyrisht u kriju një entuziazm, fillon pak me shaka, pak prej mene tjera, por në mbrëmje vjen një djalë nga Tirana, një ushtari imi, a i shumë entuziazmuar, thot, komandant, adin kanë e kam pasat në Tiran, thash kanë e kipa, thot, Adelina Ismailin, thash, mbyllë gojen, kjo është sekret, top sekret, nuk ban as i ushtar me kuptu, sepse unë i kam motivu që t'i dalim në dim Adelines. Shtu që të gjithë do t'nisën për tjera. Me pështu Adelina Ismailin, a? Dë bërë në Adelina Ismailin ka konë motivi i luftës. Po, pse jo. Në i diçka në i batute luftës tjetën? Jo, vetëm nga strada, po të gjithë njerëzit me vlera kanë qenë motivi jone. Në i batute diçka tjetër gjatë luftës? Kryesisht në shtri për doret fjallori banal, edhe kryesisht do të batuta tjene, po, edhe kështu kemi edhe djemë tri, nuk do t'i përdori, po është një ndërgjarjet që ka qenë pak ma humoristike, e kam të regu edhe në emisionet tjera kur më shturu Detlindja, nga shok të mi, po edhe nga armiku, me nënë qëshorë, me thret komandanti Rustem Berisha, unë ishën pozicione me njësin time, dhe thëtë Lucky Luke, këtu Gjokeri, kjo predh është për ty urime dhe t'lindjen. Dhe ndigjoj, dhe thëtë shkrepje në armës, dhe kuptoj që ote e përdojnë një armë të fuqishme. Ndigjoj edhe fluturimin e predhës, edhe shohë distanca lartë ku godete, kuptoj se është në pyqin në një kalibri madhi obuzit. Natyrisht në ndjeva mirë që komandanti me uroj Detlindjen, që është kutu në të situatë lufte, në të situatë tjarë zakonshme, stres e tjera, po ishte edhe ndjeni mirë që tani e kishim një armë të tilë, kalibri tilë në formacion të njësisë tonë. Edhe natyrisht u krekosa pak. Po nuk kaluan 2-3 minuta në radio lidhe me thrasin në një ushtarak i forceve serbe edhe më drejtojt. Se kishim në ko paskohe komunikimin, gacmime, fyrje e tjera, kërcnime e tjera. Thot, Lucky Luke, po ndëgjoj se e ke Detlindjen, thash po e kam Detlindjen, thot, edhe ne do të urojmë Detlindjen. Edhe godasim pozicionet e mija me 30 granate. Dhe normal që nuk ishte aqe kanëshme me përjetuat situatë, po kërë u takohem e Rustemin,
Thash, komandant, si ashtu, thash, ti më urove me një granat, kurse forca serbe me 30 granata. Thash, ata shumë, ma gentil se ti. E kështu. Kur jemi te lufta në Anton Skeptu o ti lata, kine diçka na plagusje në luftën se po? Jo, në luftën kam pas nga çmime me helme kur janë për dorë. Me 19 maj në atë natë. A ditë janë përdoj dy lloje helme. Edhe në mjedisin ku dash me intervenu në sanu situatën, aty janë dhe ka qenë një koncentrim. Edhe kam pas irritim, do thëtë, nga helme që janë përdoj. Kështu të qka i plagë? Kurse goditje mekanike apo plagë fizike, jo. Jo, a? Jo. Marketing, theme pas pa. Burimi AG me Selina Suarek ka filluar punën me teknologjin më të avansuar në zonën industriale në Suarek. Burimi AG ka rritur kapacitetin e prodhimeve në 3 linja prodhuese të plastikës, qelqit dhe kanaqes me një kapacitet prej 10.000 litrash në orë. Prodhime tona freskuese, konkurente me ato të BE-s, investimet e prodhuesve vendor në ngritjen e cilësisë dhe sigurisë prodhimeve nga viti në vit, ka një ngritje të theksuar. Kjo ka bërë që prodhimet në fushën e sigurisë, higjienës dhe standardeve evropiane të jenë konkurente me gjitha prodhimet e vendeve evropiane. Kompania Burimi AG, si çdo herë, do të jetë kompani e vlerave të larta dhe në shërbim të plot të konsumatorve. Produktet tona mund t'i gjeni në gjitha marketet ushqimore në tërë Kosovën si dhe në rajon. Jeparom, shije dhe ngjyrë në çdo gjell, në çdo specialitet që e ruan traditën. Speci kuq i bluar tukazini. Si gjithë të shoqë. Dior, kualitet dhe cilësi, vendi ku të gjitha i ki, ne gjithmonë përkujdesemi për ambientin tuaj, shtëpitë e juaja, mobilje tona, mobilje Dior, Ferizaj. Atër jemi këthy me blokën e portë të marketingut bashkë me zotrin Anton Qumi, falim dhe shumë gjele, pa të thash birame në pak të apsila, Anton Qumi. Shumë. Mosave me falim dhe rrugare shumë zorë tonë, është kompania Amo Amoreti, falim dhe shumë Amoretit. Është burimi AG nga Suareka, pijet uj limone, pijet mrekullueshme, faleminderit shumë. Uj Brezovica këtu që përna shështërën sonte, Shefkiu, Bartën, Shefkiu, edhe mobilje Dior nga Ferizoj që ne ka zbukuru skenën me këto kauqat të mrekullueshme, faleminderit shumë. Po këthemi te Anton Qumi sonte, pra, fjalimet tashpra në këvend, shtira për nga ona jutë. Shtu i urti, dukësh. Do shtë. Pse si basë Anton Qumit, ka tre veselja, ashtë më thoë që meritojnë me konë prapa grilla? Unë i qëndroj atyre asaj deklaratës që thashë në ditën kër ka pushu puna e parlamentit. Kam kërku kër zoti Veseli me një forme kundështoj këta flasim kur dushe, si dushe, tjera. Unë e kërkova fjallën prapë, që ne atë debat të bëjmë aty, në parlament, sepse ishte debat publik, para qytetarve, edhe të nëse ka nevoj, do të thotë edhe me elaboru. Por, kur personajët për cërët ne flasim, nuk jenë prezent, une nuk është të ndesh me tani ti adresoj gjitha këto qështje, por e shprehi ga dishmërin, edhe në atë formën se i ka shprehi Zoti Veseli, kur të donë, si të donë, do të thotë mi balafaqu fakte dhe argumente. Po pse me ndonë? Jo, zdo me thonë që sështu. Masi e ke dhënë të kjerët, pse me ndonë që du të me konë prapa grilla?
sepse shumë gjëra që kanë ndodhë, do thotë, në Kosovë, gjëra të cilat duhet të nënshtrohen hetimeve, duhet të procedojnë në përgjitha instancat e drejtësisë dhe përfundimisht të marrin një vendim. Unë jam më së bindur se përgjegjësit për këto ngjarje janë pikërisht zoti Veseli dhe zoti Thaç. Për gjitha këto që ka ndodhur. Për shumicën. Edhe një tjetër diçka më pëlqej që te deklarata. Këto i kam njoftë në luftën e konfrikacak. Pse mendon se kanë qenë frikacak? Një friku kur kanë granatuar miku atçka. I kanë mbyllë vesh. Ë? Ti ke njohë të dhe për vijat fronte, sigurisht, të përdu më dojnë. Ne njohim shumë mirë njëre tjetërin. Njohim njëre tjetërin e detale. Unë kam shumë kundështar politik, por që kam një respekt shumë të madhë për ta, sepse në luft, me dëvërtet, kanë qenë model të luftetarëve. Për shembull, nga njohën e pitime, që mund të nga e thonë që është i partive tjera, po? Po, ka dhe qenë apolitik. Ka dhe gjena politikë, të thotë, po flasë për luftetarë, dhe me thanë që kanë pasë shpirt luftarak. Kush për shamu? Dhe që në qëfar do situate, nuk jenë lëkund, nuk jenë demoralizu, për këndra zi, kanë gjetë forcë edhe në situata tila. Njën e për tjime? Janë Suleman Selimi, janë Ramush Haradini, e shumë e shumë tjerë. Dhe me thanë, një shumë luftetarë, pa marë parasysh ku gjindën, unë e kam respekt për ta. Edhe jenë një kategori që... Si këta dy për shamu? Që, do të tëtë, mitin për vetë vetën e kanë kryu si luftetar pamposhtur, por në fakt se i përket angazhimeve tipike, ushtarake, po flasë profesionale, ushtarake, angazhimet e tyre kanë qenë minimale. Edhe në momente kur kanë pas angazhimet e tila, nuk kanë qenë shembulli mirë të cili, i cili është dashë mund djek nga ushtarët tjerë. Dhe më thonë, si mas tri ashtë më thonë që e ka qenë luft apo ju? Po e vetë ka thonë që nuk kam qenë luft, jë marrë me politikë. Katria? Po, sigurisht. Une, në njësin time dhe njësi tjera që kemë vepru në kuadër grupit operativ 3, nuk jenë përbërë këto njësi vetëm nga ushtarë 3 që në mobilizua apo regrutu nga diaspora, e tjera. Shumica këtyre ushtarëve kanë qenë të gjitha viseve të Kosovës dhe jashtë Kosovës, që para prakisht kanë pasë dhe përvoja me komandanta tjerë. Dhe i dim përshtypjet e tyre. Pra ndaj, edhe kja përshtypja ime nuk është krijuar aty për aty në parlament, por e di fort mirë, si e ban një vlerësim një ushtari cili ka shërbi në në komandën, ndo një ushtaraku cili për dëtyrja ka dhanë me qenë përgjegjës për një zonë edhe në situata kur kanë sulmu forca serbe, komandanti ti nuk ka qenë pranë ti që me da fatin e njëjtë, me komandu, me ozu, me mbështet, me dhanë moral, por ende pa përfundu aja ofanziv, e kuptan se komandanti gjinë dikun me kilometre larkë. Edhe kjo ka qenë dhimshme, është dhimshme për çdo njërin i cili ja beson, do të thotë vetë vetën, do të thotë ja beson jetën komandantit, edhe ne kemi përjetu disa raste demotivuse, depresive, ku ushtarak tjerë o dashë me përmisu këtë citatë. Dhe jo rasisht në betejën e Kosharës, ne kemi pas humbje të mëdhaja pikërisht në humbjen e komandantëve. Sepse ka qenë motoja e jonë, e ani pas nesh. Do të thotë, komandanti o dashë me shembulli vetë personal, me tregu se cilat jenë detyrat e mundshme që mund më kryjë, dhe të gjithë tjerët të ndjekin mbrapa. Unë e gjithë një dhe ushtarëve të miu kam thanë kur nuk do të kërkojnë nga ju që të bëni diçka që nuk e bëj vetë, apo që nuk kam afsi të bëj vetë. Edhe o dashë në shumë situata vetë me demonstru,
vetë më balafoqu me rrezikun, edhe më kriju një lloj besueshmërie, që me të vërtet disa operacione që shqyqim parë doken të pamundura, me një organizim të mirë, me një përqendrim të mirë, me një përgatitje të mirë, mund të kryen. Unë tani do me të rregullë një sekvencë, pak, është pak humoristike, se më kujtua. Tëri disa minuta, pra se me fillu operacionin, do të të beteje në Kosharës, unë kisha përgjësi mbi një numër shumë të vogël të ushtarëve, apo të bashkëftarëve, gjësej 16 ishin, po ashtu dhe komandanta tjerë të kompanive, të bataljoneve, kishin numër shumë të vogël të kufizum. Por nuk dinin as shumë njëri për tjetrin. Edhe unë për të parë në herë kompletoj njësin edhe i tregoj cilat detyra do t'i kryjmë. Jo thamë që do të bëjmë marsh me kilometra, do t'i kalojmë këto male, këto pyje, këto procka, do t'i afrohemi forcëve të armikut, do të kërkojmë asistimin me artilleri, pasi të bëhet zbutja e terenit, ne furishëm do e sulmojmë këtë objekt, e marrim rasën e Kosharës, do t'ju asistojmë njësive tjera që të bëjnë rrëthimin e kazermës, do t'i pengojmë forcat serbe që të vinë në intervenim forcave të nën rrëthim, do të kalojmë në përfushat e minuara e tjera tjera, edhe kështu i nëmroj gjitha ato po detyra tona, edhe një ani, një ideale prek, po këta më kanë thonë pas luftë, e prek kolegun e vetë, thot, piko ka i qmendur, thot, ne nuk kemi mujtë me marrë një stacion policis me tre polic, e na 16 vetë duhet me marrë një kazer me 350 vetë. Do thot, shqyqim parë, është do ke e pamundur, absurde, por ne kishim, do të thotë, unë kisha arrit me kriju një autoritet që me pas për krajnë e shumicës bashkëluftarëve, edhe kërë jemi njësë, gjdo njësi, drejtimin e vetë, dhe në disa vene jemi taku, jemi pak, jemi koordinu, jemi komuniku në mëzveti, edhe më nxes heret ka qenë një pamje e mirë, ndërko një pjesë njësis tonë është infiltru mbrapa forcëve të armikut, ishin pozicionu të gjitha sistemet artillerike dhe fillon një operacion i koordinu mirë, do thot i lidhur me terenin, me ushtaraket, me kohën, me armatimin, thjesht ajo operacion i ka nxha një, themi një manovre ushtarake, do thot i pregaditun shumë mirë, që në start bashkëluftarët jenë motivu. Jenë motivu të rinë ato për masa që odasht pastajmi majtë nën kontrol, që mësë medal me gjithat me tërë atë gudzimin, me tërë atë rimrin, që mësë medal jashtë atyre normave edhe regullave, sepse edhe entuziasmi i tepruar mundet me kriju qërentim në komandim në odheqe dhe zhvillim të operacionit. Gjavet Haliti gëdet rënd Anton Qunin. E po është një portal, ku të ka rrugë, që s'ta pas kalon shaj? Asë nuk e pas në vrej që më ka godit. Qështu një të pa. Gjavet Haliti gëdet Anton Qunin dhe është taksyri ku të ka rrugë, e po s'ta pas kalon shaj. Qka këtë është krime? Qka ki konkretisht me Gjavet Halitin? Asgja. Konkretisht asgja. Gjdo herë kër i bëtë pytja lidhe me operacionin e Kosharës, nuk e di pse aje ka një loj averzioni, dhe të gjitha operacionet që në mbështet, zhvillu, përkra nga organizimi institucional, aje me to përqesh, abuzon, dhe thjesht nuk e të regonë vërtetë. Ka qenë luftoru, Gjavet Halitja ju, si mas Anton Qunin? Po ajo dhe vetë ka thënë që nuk ka qenë luftar. Po me të rëzënë të kurimi të rosat e Kosharës, aja koma aty që e shkel, numër në kujnë aho? Në shta po të kujtuot? Atë gurin që e shkel në kom, që delë dhe për spute, në kështu pëmënaj muzikore. Po. Protagonisti ka qenë i pytur me një emision, edhe nuk e ka pranu që aja ka shkel. Kush është?
Po, pasi nuk e ka pranuaj, nuk do ta thëmë asone. Po, po, është mi me thonë për publikun, apo këtë? Po, natë organizimin tonë, me dë vërtet, ashtu është ngritë një frimë. Thjesht ka ekzistu i pari dyti në dhënjën e komandave, urdrave, por nuk kemi pas në ndonjë radhitje apo kategorizim për trimni. Dhe tërin në përfundim të operacionit, ne nuk kemi vequ njerëz, do thot kush është ma trim, kush është më guximshëm, apo kush frigohet e tjera. Çdo herë para se me zhvillu ndonjë akcion ushtarak, një ndër pyetjet që u kemi bërë pas luftarëve, nëse dikush nuk ndjehet mirë, është mirë me tregu. Edhe mja dha një ditë pushim, pastaj me një bisedë pak ma diskrete, nëse është vërejtë se thjesht psikikisht nuk është i gatshëm, mu balafaqu me tërë atë rrezik, atëherë kemi dhënë edhe detyra tjera. Por nuk ka ekzistu kjo do thotë gar, sepse ne nuk kemi insistu me fitu betejat me trimni. Përgjësi të gjithë ishin të motivuar mirë, të gjithë e kishin një motiv të fuqishëm, ishte pyetje jeta e familjeve tona, ishte pyetje jeta bashkëluftarëve tonë, që ishin, do të thotë, me kufizime të mëdhaja, me sasi shumë voglat, municionit, mundësis manovrimit, ishin në rrethime, me munges ushqimit e tjera, tjera. Dhe kështu që synimi jonë, apo qëlimi jonë, ka qenë i fokusum që operacioni me qmimin sa ma dvoglë, me humbje sa ma dvoglë, të realizohet gjithë një duke u kujdes maksimum për jetën e ushtarit apo të bashkëluftarit. Aja këmë më kështë këmë, së të kalëzohë hala? Jo, nuk do të thëmë. Se? Po ki qëmë me sekreta unë? Jo, nuk është që është sekreti, po aja është kamba e gjdo luftetari. Jo, njona. Aja është kamba e gjdo luftetari. Njona që i ka vënur, që aja po më interesanë mu? Do thotë gjdo pjestar i ushtrisë shqimtarët Kosovës mundet me ndje vetën që me këmbën e vetë e ka hek një guri këfiri. Apo shtës për ka të zemë të që me thonë një më konë, milion më shtyjë? Jo, une nuk jem konë. Ti si konë? Jo, une nuk jem konë. A gjimi se konë, a ju? Jo, ajo është njare pasi është vra, pasi kanë rrujet a gjimi. Ka qenë komandant a njëra, që ka? Ka qenë po është tu u të heci një batalionit brigadës një tretit. Onë është gjallë, është? O, është pjesën e partijës, të zbulim? Jo, nuk është pjesë e partijës, është ushtarak i forcëve cigurisë Kosovës. Para dhe dite, kër jemi të lukta dhe hashim thot që në nalën të shka të shkulla. Shkulla Alit Gjeci. Kërin është ta, për jetë rast. Po në gjova nuk ka rrita me... E kanon, nëse kanon me një shkullë. Qëka e thot e një të shka interesant? A ka po me nona ju? Nuk ka mirë me ndalu njerëzit që ka nevoj për edukim për arsimin. Të gjithë do të një hapë të djetë. Dhe me nona, ka o që i përitot me shku prapë? Absolut, pëse jo, gjithë një anit që e ka dhe të përpët ndjenjen që me marë ma shumë një hëri, është mirë me oli ju. Pëse, që kjo është i me në finale? Që kjo slogoni ju? Me po me me të penolla, që ka bëni? Më të roba është i penolla, që ka bëni? E u penollin hup, që ka? Se shime në finales, për ta mërmeja që i fitan krejt? Une për adite kam pas pregaditu një fjalim, se kryesisht i preferoj fjalimet e pregaditura, duke i studiu gjitha rrethanat e tjera, edhe gjithë një në fund mundohem me dhandu një mesaj të mirë për qytetarët, për deputetet e tjera. A kam bitë piti e që shime në finale? Po, une e kam thonë adite. Por kërë u kryu tërë aja situatë, e kuptoha që aja fjallimin nuk korespondon me, nuk korespondon me situatën, edhe gjdo gjo që është thanë aty, do thëtë është thanë me atë ndjenjen time, se e mendoj se është ashtu, pasi u kuptohen të gjitha të skenare dhe situatë që dolin në si përfaqë.
Dhe banë te ke thonë ato që imi në finale. Po. Aty në kuvend. Pe aty ujtë e kam morë, kam bërë slogan. Po, është bërë slogan. Është bërë slogan në rjetët sociale, po nuk është... Jo, nuk është slogan... Nuk është edhe Avdolla Ute pe qëtë që imi në finale. Po, endë të resë del do një slogan zgjërtar. Kam e që e, i ujtë? Ja, besoj që shumë shpejt le dëkëja do të ketë sloganin. A ke posë ofertë me qenë kandidat për kryeministër? Jo. Jo, a? Jo. Se lezësha të shkrimi, anë tënë që unë i kandidat për kryeministër? Do thotë, tani pas asaj paraqitjes, natyrisht se është kriju një entuziazëm të aktivistët, simpatizantët, prekrasit e lidhës demokratike të Kosovës, dhe është përhap në rjetët sociale se kjo është njeri duhur për kryeministër e tjera. Por kjo që është varë, do të thotë nga konsultimet e brendshme, brenda LDK-s, për nevojat që i ka Kosova, që i kanë qytetarët, për fokusin tonë, edhe dikush e pat thanë, kam harru kush, po me ka tinglu bukur. Nëse jemi në rrezik me hin luft, do të zgjedhim për kryeministër ushtarak, po nëse dojmë të ndërtojmë paqen, atëre do të fokusohemi në njerëz që din të krijojnë një stabilitet politiko-ekonomik, një zhvillim ekonomik, një perspektivë për integrime evropiane e tjera. Edhe unë mendoj se profesor Avdolla Hoti, në gjitha këto rrethanat e krijuara, është njohur i duhur për lidhen demokratike të Kosovës dhe për tërë Kosovë. Po të pëlqen apo çka neve na i diçka ne premtim? Zakonisht jemi banale këtu 200.000 vende të reja të punës. Kosova, Zvicra, Ballkanet, apo të pëlqen çka? Kjo është provoja e tretë që unë e kam, do të thotë, duke kandiduar për deputet. Edhe më më thanë se i përket partisë time, do të thotë Lidhës Demokratike të Kosovës, ne me të vërtet kemi qenë të përmbajtër me premtimet e egzageruara. Premtimet tona kanë qenë të bazuara në situatë reale, në mundësit reale, duke logarit në mitësin reale që i kemi, me shtetet e përëndimit, me organizatën politiku shtarake, me NATO-n, e tjerë. Do të thotë, nuk kemi premtu gjërate pa mundurë. Që ke Kosova, Zvitra, Balkone? Po më duke dy qyshë shala zbantë, se nësë ke vizaj, disë talon të nësë Kosovë, mene. Ose bantë Kosova si Zvitër. Na ujna me ba Kosovën si Zvitër, po si cila Zvitër. Nëse flasim për Zvitër në para 100 vjetëve, po, mundemi mu ba si Zvitër para 100 vjetëve. Por, me gjitha këto mundësi që ne i kemi tani, është diçka e pa mundurë. Ne nuk do të bëjmë vetëm shtetin si Zvicër, pa qenë edhe vetë si Zvicëran. Do të thotë, ne do të ndërtojmë edhe një kulturë që të respektojmë punën, edhe çdo gjë që ne fitojmë për vetë vetën, për familjen, për shoqërinë, të jetë në mënyrën shumë të ndërgjeshme, do të thotë të mira që krijohen me punë, me djerës. Për të arritur këtë nivel të përgjësive, do të shumë punë, do të shumë investimet mëdhaja. Investime në arsim, investime në drejtësi, do të investime edhe në fusha tjera që paralel me gjitha këto zhvillime, do të krijojnë që më të vërtet kuadro që marrin përgjësi, gjithë një të kenë parasysh kërkesat e qytetarve, nevojat e qytetarve, edhe gjithnjë duhet pas parasysh pozitën tonë si shtet, në raport me fqinjet, në raport me zhvillimet regionale, me ato aspirata tona që jo vetëm me shprehje, por edhe të fillojmë të ndjenjë vetën si pjesë e Evropës. Gjikote speciale apitutësh? Jo le tutën atë, pëse mu tutën e? Kush? Gjykata speciale. Pse? Po, ato e kanë ngritë një, do të thëtë, një qështje, e cëla
në rënda etiketon. Sidomos, ka desh më themelu si masja ju? Si pas raporteve të zotit Dick Marty, do thot raporti ti demonizon poplin ton. Do thot jemi... Do thot kemi ra në atë gjendje që jemi marrë edhe me transplantimet të organeve. Tani, unë flasën nga provojat e mija, do thot kam operu, kam vepru në një zonë ku informatat kanë qarkullu. Edhe me dëvërtet një informatet til kur nuk është marrë në asë situatë, asë nuk është kriju ideja se mundët dikush më marrë me gjërat e tila. Edhe kjo është një, thamone, një losje kombitim. Edhe kur ngritet një teme tilë, edhe krijohet një opinion edhe një percepcion në Evropë dhe më gjërë, se shqiptarët din të bëjnë edhe gjërat e tila, atëra është mirë me demantu. Edhe kjo më se miri demantuat nëse ne i dalim edhe i balafaqojmë fakte dhe argumentet. Edhe unë jemi si binur se gjykata speciale lidhe me këtë temë kanë me dalë të tërpruar, sepse asë gjërë në këtë temë nuk ka. Shka me posë arrestime? Jo, unë nuk thashë që nuk do të ketë arrestime, por nuk do të ketë fakte që ka posë transplantime të organe. Nuk do të ketë, do të thotë... Fajsi? Jo, sa drejtë, lutëm. Ta është mos të manipulojmë se kalume me një temë shumë serioze, edhe nuk është për humor. Thjeshtë, ato në kanë që fjallë që ne jemi marrë me punë tila, po në kanë dhënë mundësin të prezentojmë të gjitha faktët dhe argumentet, jemi marrë apo nuk jemi marrë. Edhe unë jemi si bindur se asi ushtarak, asi qytetar, asi mjek, nuk do të del i përlym lidhe me këtë qështi. Do të fitoj me pafajsin të? Tani, a do të fëtoj dikush si, a do tjetë dikush i arrestuar për këtë qështi, a do fëtoj dikush për dëshmitar të në qështje tjera. Vrasit e RDK-s pas luftës që jemë po? Këti që kamë në thonë për të? Kam, si gjdo herë. Si gjdo herë, do të thotë jenë rastet pas bulluara, rastet cilat dojnë spjegjem, rastet cilat organet e drejtsis të të mirën. A din dikosh për këtë rastet? Kona një që i din? Po, mua shpesh me drejtohet pytja Anton, a e din? Po. Disa situata dhe disa gjëra dhe egzagerohen. Unë i kam pa dhe të shkrime në lidhe me vraset, themi me motive politike, disa situate i vendosin edhe Sali Qekun dhe Agime Ramadanit, që nuk qëndran, nuk është e vërtet. Do të thotë, unë e mui me folë, jo që unë e kam qenë prezent, 1 meter, 2 meter, po flasë në bazë të shmive, të bashkëluftarve që kanë qenë në ato situate. Që Agime Ramadanit e vërën luftë? Që herojt Sali Qeku dhe Agim Ramadani jenë vra në operacione ushtarake nga në luftime me forcat e armikut. Po, edhe të gjitha deklaratat dhe të gjitha ato mundësi që i kim pas ne në atë kohë që mu marë edhe me kristalizu këtë qështje jenë në favor të kësaj. Edhe zdo njëri që ngrit ndo një teori edhe dëshime gabon ranë. Gabon ranë sepse njerëzit që jenë kanë në ato momente, jenë njerëz kredibil, jenë nësot gjallë, punojnë, jetojnë, edhe mund gjdo moment me këthy në kujtes të gjitha të zhvillime. Por jenë rastet që dojnë spjegim, ka herë kërkohet nga une edhe informata që une nuk i posedojt, dhe thëtë une nuk kam qenë aty, kur është vra indjeri Enver Maloku, Gjemal Mustafa, e tjere, ushtarakët, Tahir Zema, Kremregja Drini, gazetar, e shumë, do me thonë një numër i konsiderushëm. Me po ka posë vrase me motive politike, po? Por e përbashta, e përbashta
e kësaj është se të gjithë kanë qenë institucionaliste. Edhe shumica e tyre kanë qenë të afërt me programin politik të, do të thotë, mos t'i kategorizojmë tani dikush më pak, dikush më shumë, por të afërt me programin politik të prezidentit Rugova. Një pjesë e mirë e tyre kanë qenë bashkëpunëtor të ngushtë prezidentit Rugova. Edhe kur ekziston një situatë e tillë, atëherë natyrisht se ngriten pikë pyetjet, pse këto intelektual, këto ushtarak, këto gazetar kanë qenë fokus të ndonjë formacioni. Tani duhet të zbrothet. Thjesht motivi, urdhënësit, iniciusit, rjeti, qëllimi dhe të gjitha. Edhe këto mund të bëjnë vetëm organet profesionale të drejtësisë. Të gjithë na tjerët mund të kemë hamendje, por nuk është mirë hamendjet mi para prezentu, do me thanë, pa fakte dhe argumente, edhe me kryu para gjikime. Marketing, themi pas pak. Burimi AG me Selinë Suarek ka filluar punën me teknologjinë më të avansuar në zonën industriale në Suarek. Burimi AG ka rritur kapacitetin e prodhimeve në tri linja prodhuese të plastikës, qelshit dhe kanaqes me një kapacitet prej 10.000 litrash në orë. Prodhimet tona freskuese, konkurente me ato të BE-s, investimet e prodhuesve vendor në ngritjen e cilësisë dhe sigurisë të prodhimeve nga viti në vit, ka një ngritje të theksuar. Që ka bërë që prodhimet në fushën e sigurisë, higjienës dhe standardeve evropiane të jenë konkurente me gjitha prodhimet vendeve evropiane. Kompania Burimi AG si çdo herë do të jetë kompani e vlerave të larta dhe në shërbim të plotë të konsumatorëve. Produktet tona mund t'i gjeni në gjitha marketet ushqimore në tërë Kosovën si dhe në rajon. Jeparom, shije dhe ngjyrë në çdo gjell, në çdo specialitet që e ruan traditën. Speci kuq i bluar tukazini. Si gjithë shoqë. Dior, kualitet dhe cilësi, vendi ku të gjitha i ki, ne gjithmonë për kujdesemi për ambientin tuaj, shtëpitë juaja, mobilje tona, mobilje Dior, Ferizaj. Atëherë jemi kthyer në blokun e dytë të marketingut me Shqiploka Sidani. Faleminderit. Mos harroni falendëruar gjithë prapë sponsorton, Uji Brezovica, Amoreti, Burimi AG, Mobilje Dior, Shefkiu Bau, edhe portalet tona, Info Kosova, Bota, Sat, Kosovare e tjerë. Më mi më shtu, nga ka pak me Bota Suda, me ta. Mirë shumë. Si jem të gajdi. Qka po flitit e qka për Antën Qunin? Qka? Ja, qka punon vlau e Antën Qunit. Punon me fojde, sene. Sa e të vërtita? Vlavi, së sonë të keme të jus, pa mërë manja që. Ha? Jo, nuk flitë për këtë vlanë. Jo. Ti ke të regullën e me do debote të tjera me qka punojnë, mirë po pak me elaboru. Ne që të tre kemi tu, do të të tëri se ka fillu lufta në Kosovë, kemi e tu jashtë. Unë kryesisht në Zvicër dhe Kroaci, kam një vizë. Vlau i dytë në Zvicër, vlau i tretë në Çeki. Ky që i sonte me taj, cëllë është? Kjo është vllai i dytë. Që ka qenë pjesëtar i luftës, po. Edhe vllai i tretë ka qenë pjesëtar i luftës. Por me vllain e dytë do të thotë kemi qenë më shumë të angazhuar. Dhe edhe ka qenë i plagosur, a? Po, është i plagosur, po. Pasi ka përfunduar lufta, unë një muaj pas luftës familjen time kam tre hek në Kosovë. Vllai i dytë pas një viti
do të atë ka ardhë në Kosovë. Vëllai i vogël, po ashtu shumë shpejt pas lufte, familjen nga Çekia ka sjell në Kosovë. Ne në Kosovë nuk kemi pas të ardhura. Edhe, do të atë unë kam fillu me punu në TMK, disa muaj kemi punu pa parë. Vlau, shoqja vlaut, une kisha le një biznis në Kroaci, kam shit, kam marrë kredite, ca kursime, etjera, etjera. Edhe jemi mundu me gjithë vetën me ndë një aktivitet, me cilën ne do të sigurajmë të ardhurat për familjen tonë. Fillimisht jemi marrë me import motocikletave, sport. Ka pas raste kur nuk kem pas mundësi ku mi vendos motociklet. Po ashtu vllazit kanë importu kamiona nga jashtë, ishte nevojë e madhe. Tash do të thotë punojnë ata. Do të thotë me aktivitete të ligjshme. Do. Edhe pasi kemi akumulu disa mjete, jemi marrë vesht që ajde të investojmë do një preferenca tona kanë qenë diçka atraktive, që i ofrojmë diçka familjarve, rinis, e tjera, diçka që ka lidhje me turizëm, me sport, me gastronomi, edhe duke hapë këtë ide me një miktimin, ne i bashkum mjetet me një familjen nga Gjakova dhe kemi ndërtu një pishin të ura e fshajtë. Edhe për 4 vite ne jemi marrë me atë pishinën. Edhe unë të them që fitimet kanë qenë të mira. Milo Gjilat. Tëri se ka fillu mu kryu konkurenca. Aja pishin për një kohë ka qenë një ndër pishinat e vetme në regionin e Prizrenit, Trauvecit, Gjakovës, shtu që frekventojnë nga shumë qendra. Pas 4 viteve, çdo qytet i kishte spaku nga 2-3 pishina, ishte konkurencë e madhe, edhe do të thotë bisedë me partnerin ton për konceptet, si me zhvillu atë aktivitet në Tarmën, nuk u pajtu, nuk u përpothëm, kështu që ne vendosëm pjesën ton mjashtë partnerit ton, ne jemi tërheke nga ai aktivitet. Ndërko, vllai vogël, do thotë flasim për vitin, tani është viti... 2017. Jo, 2010. Do thonë vitin 2010. E ka hapë një kasino në Gjakovë. Ka qeni lidur me një kompanit Slovenis. Ashtë koha, jo, do thotë viti 2009, ka fillu. Edhe ka vazhdu me zhvillu atë aktivitet. Edhe kjanë nuk është pëlqy. Dhe më tha nuk është pëlqy, sepse në kulturën tonë kasinot janë të paragjikume. Ka edhe të vërteta, dhe më tha fjalet që dalin rrëth kasinove. Por unë mujë me thanë se vlajim i vogli atë biznes e ka regjistru, do të thotë, ka qenë biznes i regjistru, si pas ligjeve të asaj kohës, por nuk është pëlqyën nga une, nuk është pëlqyën nga prinderit e mi, e tjera, sepse me njerë dalin fjalë, se normal edhe klientele, unë nuk duhet t'i ofendoj ato njerës. Aty ka rase që vinë, edhe profesora hynë në kasino, edhe intelektualit tjera, por dominojnë kryesisht njerëzit që mendojnë që mund me ardhë shpetet të shumë fishimi i të holave. Për fatë mirë, vllavi im asjarë nuk ka pasë probleme, por atere i etiketohen edhe gjëra tjera, do të thotë si që në shprej mediat, në bazë një portali Sovrani, që në nuk i dija ekziston e portal, edhe nga e portali në shërbi portalit tjera. Tash me qka mirë? Po, në vitin 2010, mua me bënë ftes prezidenti Fatmir Sediu, që t'jeme këshiltari ti për Sigurinë Nacionale.
Unë kam kërkuar nga prezidenti Sediu një javë afat që të mendoj për këtë çështje. Edhe një ndër hapat e parë që i kam ndërmarr ka qenë biseda me vllazit e mi, ndërta edhe me vllahun e vogël. Edhe thjesht kam kërkuar nga ai, pa marrë parasysh bindjes ti që është dellheq atë punë ndershëm me përgjegjësi e tjera, por kërku që ai ta vendas. Nëse ai mendon me majt hapur kasinën, unë do t'i tham prezidentit jo. Por që të mund t'i tham prezidentit po, unë kërkoj nga ti me mbyll kasinën. Sepse këto aktivitete nuk shkojnë bashkë. Kam pritur që do të kam rezistencë dhe kam hasë me një mirëkuptim, jo mirëkuptim, po edhe inkurajim, që në asnjë situatë do thotë nuk do e bjen ai familjen, por edhe institucionet e Kosovës, pa marrë parasysh çfarë detyra, çfarë detyrime e tjera, që të etiketohet dikush për shkak një aktiviteti që ushtron ndonjë antar i familjes. Edhe do thotë kasino është mbyll, edhe nga ajo ditë vllai im i vogël mirret me shitblerje të veshmbathjeve. Furnizohet në Zvicër, edhe i sjell në Kosovë dhe i furnizon këto qendra tregtare me patike, trenerka, farmerka e tjera tjera. Do thotë aktiviteti i tij kryesor është veshmbathje. Muzika apo çfarë? Në asnjë rast s'ka pas reket. Në asnjë rast nuk ka pas fajde, vetëm nëse ka qenë aq super sekret që gjithë pedikan në familja nuk e dim. Por edhe nëse ka rastet e tila, unë të gjithë i inkurajoj ato, që çfarë do mënyre kanë vujt nga une, apo nga ndonjë antari familjes time, le të drejtohen organeve drejtësisë, këtu në vend, jashtë vendit, ku ato mendojnë që mujnë me... Pelon, pa këtë e muzika të përqenë, e di që e marak muzikë shumë. Po, ta përnë nësë ndë një gitare, po me pak tela. Ishte gitare e loft. E loft, me pak tela. Nuk e di ku shë ka pas para me e nëj politikan. Politikan. I fështirë. Bo, baja mindire ka pas bu. A baja ka pas me, aja ka pas me komplet tela. Aja ka pas me komplet tela. Me gjithë dëshirë do të ekzekutoj e dishka, po i munganin tre tela, është e pa mundër. Masi visht ka mungu gitare, nësë ndë e kuftu një shaher, me qifteli. Është një djallë prej Komoronit. Hajde me lënë, me dorë të gjitë si dani. Falis ti, Aziz Antar. E i mirë. Se janë në dyurën për të hapë. Që jemi lënë. Qëka të më nakënu sonë të me lënë? Një komë për ushtorët. Pse për ushtorët, ma se në shtanë tunin këtë, ha? Një vëlla për të gjithë. Ushtorët, që kanë ljoftu për pësurë. Hajde. Asaj
ja merrni buken i jetimit, prej dëshmorve ju vje malkimi, s'kemi qene kështu për para, na kam hojt besa e fjala, ta që në këta i kem harrue, sy t'i lakmia na i ka verbue. Ta që në këta i kem harrue, sy t'i lakmia na i ka verbue. Bravo. Ja ka gru një kongë të rëzikshme. Ja përgjënë veteranëve të qifti tema, përde. Mas luftës këtë veteranin, apo? Unë jam veteran i refugjatëve, që i pori komik. Unë kam dëgju këtë këngë edhe më herët. Natyrisht që kjo këngë e bartë një mesazh të fuqishëm. Edhe është mesazh i cili duhet kujtohet çdo ditë. Është e vërtet se shumë bashkëluftarë tonë ende luftojnë për ekzistencë. Dhe gjithë ato që i thash ma herët, ne synojmë për shtetin, për qytetarët, gjithë një në ato obligimet tona duhet t'i kemi në përkujdesje edhe bashkëluftarët që nuk kanë arritë me siguru ekzistencën për familjen edhe për antarëmet e tyre. Më thanë, është një obligimi përhershëm, kushdo që vjenë në qeverisje që këtë kategori gjithë një etiketën prioritet dhe parasyshëm. Me linje sa të dëna me falendëru dhe me thonë notën e mi se kjo është i vogël, me shku se kena me kalume një tim tjetër. Mas me linje ditë, du më të vetën ty diqka. Aje morë në erë me modelizëm, atë kam pëlqy muda. Personalisht nuk e marë. Me ndonë me sfilatë... Me sfilatë? Ja. Të ka pëlqy në erë me pas grunë modeli ose... E pas qef modeli... Po, është diçka që të gjithë një para pëlqejmë, që çdo shqiptar, çdo djalë, çdo vajzë, në paraqitjen e saj me lëvizje, me veshmbathje e tjera, të jetë një përfaqësim i mirë i vetvetes, i familjes, i kombit, gjithë një duke i theksua ato tiparet që i kemi ne si shqiptar. Sonte për me ta zbut pak, se kena fol shumë për luftën edhe du me zbut pak me modelizëm. Kena orë dhe vojzë janë prej Ferizojt, i ka prut dash në Rastoni. Mu da si ti nga Ferizojt, mirë me sfilata me modelizëm edhe kena me prezentu. Su ti me modeli mullë, ha? Nuk e kam problem. Zene që jebe Isa Mustafën, ha? Lëtë Fjazirin edhe Arben Goshin. Ja, ta si modeli janë, vishë bëja ta janë model politik. Po, në gjdo fush ka modeli. Pak bëtull me modeli është tira. Ma është tisë në këtë luftë të sëki? Jo, për njëmë shumë mirë. Ma mirë se në luftë? Shumë ma mirë se në luftë. Mu frigu së frigu është? Nuk arë si. Qka për fundë, Anton? Kur nga? Votoni numërë një stelon? Mësonali? Une nuk e thamë, sepse ende s'ka fillu fëshatë. Nuk e shke ligjin e KPM-s? Absolut, ja. Ba të une shke, i shke edhe ti? Aj nuk është kandidat. Po s'ko lidi? Aj mundët me thamë. Numërë një këshëqit, burë? E po. Vështë ta votoni numërë një stelon, Anton Qunin, nëse dënë mi orë para kuzë në punë, sigur mund që me Uroj që qytetarë të ndëgjojnë. Ha? Po pesej që më ngojnë mu, se t'i s'pe paracet vetën si politikan. Je ka që modest, sa që nuk pe paracet vetën si politikan. Nuk e kam mendu që këto dhe e baj një promovim të vetë vetës, po të flasim për qështet të ndryshme. Edhe një promovim, do të mjabon, pa tjetër. Nuk duha ta keqë përdori. Ha? Meneve son të Anton Quni, falim të shumë që ishe. Edhe modelit ga Ferizoni, falim të shumë. Atër mu së bëjtë të gjatë tjetër me komandante veç me mbyllë edhe me bosh i punjen për fundë si dush.
me knaqësi. Natën e mirë, kaq ishte personte që imi javën tjetër.